Soj që këtu është riziku se na ndoj herë. Po ti thash herë dy lutje dhe na çit luaj. Vazhdo zoti Matoshi përfundon me. Po s'po të mendim hiç zoti Goshi, po mirë kë. Jo, ti mendim se po. Fas është kesh ta kërkojnë. Po, zoti Shqiptar, Shqiptar në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Po, shtetin e Maqedonisë së Veriut. E kanë një marrëveshje në fuqi, zoti Goshi. Marrëveshja e Ohrit, që u përmend disa herë, që ka ndodhur disa marrëveshje po uni fjet ndërkohë po get. E s'keni ditë që ka ndruar harta e Ballkanit. Ku Ohra? Politikisht, po, për Ohrin e kam fjalën. Edhe Ohra ka ndruar harta e Shqiptarëve të Maqedonisë. Dhe është një marrëveshje ndërkombëtarisht e planuar midis komuniteteve domosh maqedonë dhe shqiptare për bashkëqeverisje të shtetit maqedonisë. Për bashkëqetesë, në përgjithësi. Jo edhe bashkëqeverisje, më fal. Është bashkëqeverisje për të gjitha niveleve. Do me thonë, deri sa ekziston fuqi që kjo marrëveshje është kushtetuese, çdo tendencë me bo që si sani, çka ju po mendoni, o shkatrim i procesit politik Kosovës. Falë, Ali, për ko po mendoni që ju po mendoni? Kush po mendoni? Falë, kush po mendoni? Nësë mendoj kështu. Tash jemi duke diskutuar me Serbinë. Jo, jemi duke diskutuar me Serbinë. Jemi bisedime me Serbinë. Po bisedojmë për çështjet e drejtave të minoriteteve. Pra, aty ku diskutohen çështjet e drejtave të minoriteteve, ku dy shtete diskutojnë njëri me tjetrin, shtrohet çështja edhe të minoriteteve në Kosovë, pra, edhe të minoriteteve në Serbi. Shqiptarët në Maqedoni, shqiptarët në Maqedoni e kanë rregulluar problemin. Po këtu janë imponuar me fuqi ushtarake, o vllaçko. Shqiptarët në Maqedoni e kanë zgjedhur. Po edhe në pajtim për qëtë moment, fuqi ushtarake, është çështje e tyre. Mençuri politike. Është çështje e tyre. Nëse ata dojnë autonomi, se unë e ti po flasim sot këtu ka vendosur çizmja ushtarake, o faton, s'kan vendosur vullneti jun. Çka s'kan vendosur? Ushtrit kanë vendosur që unë e ti flasim sot të shlihu këtu. Po, ka në UÇK, o ka NATO-ja. Po sigurisht, po ushtrit, ta shumë se thash faton. Mos e mos e merresh në ushtri sepse kampsoria e UÇK. Po shumë të vërtet. Nuk u kon bash ashtu, po hajt po. Mos u kon te Matushi ka punë idea, duhet të kërkohet ose jo. Po. Çashtu. Te idea kur po thot Matushi nuk bën një olymp Maqedoni, ky vetvetiu po pranon se edhe sërt që po doin me lymb Kosovë pas kanë ambicien për me shkatru. Unë s'po kuptoj çu shbëllu, këta s'kan drejtë, këta kanë drejtë. Po ti ja u ke dhon ty ne ke ratifikuar ku vend oj dashur 1000 herë vetëm në metaforë. 1000 herë. Ju s'keni kujtesë as historike, as politike, as institucionale. Ju jeni këtu tabula rasa. Ja ti dilin edhe 1000 herë ta kum përmend se gjykata kushtetuese ka vendosur për çat marrveshje. 1000 herë ta kum përmend. Po cilën marrveshje? Po çat marrveshje që po fulti nuk është e vërtet. Jo, është e vërtet. Është e vërtet. Shumë është e vërtet. Lecoje. Ku se nuk kushtetuese marrveshje. Është jam me 6 pika e 13 s'ka shku. Po s'ka lidhe ajo mirë. Mirë, mirë direkte. Mirë direkte ka të shteti. Sa është produkti i fundit? S'ka lidhje. Po derivati me lecit pa dur, s'ka lidhje. Derivati sojn është kur të rzon këto nuk dush mund. Jam me kërçarita të Xhej Ramën, Rama. Mos parë unë nuk e besoj që duhet të tekni paralelen sidomos mes Maqedonisë dhe Kosovës. Atje mos harojmë kanë gjendë ndonjë konflikt. Nuk tha kërkush. Edhe shqiptarët, edhe shqiptarët ndryshe, po. Edhe shqiptarët kanë gojëmir të rregulluar këtë pjesën e drejtave atje, domethënë nuk mund me trek paralela duhet me lyp në Maqedoni. Jo bashkë në shtetit më. Absolutisht.